Bashkia Durrës ka reaguar ndaj akuzave të ngriturat një ditë më parë nga kreu i Selisë Blu të qytetit brëngëtar Ferdinand Xhaferaj. Kryedemokrati Dursak deklaroi se në lagje nr. 1, një pallat shumëkatësh rezulton i klasifikuar me nivel dëmi DS3, por në të vërtet nuk është i dëmtuar. Kryetari i Partisë Demokratike Durrës, Ferdinand Xhaferaj, ka vijuar me baltën e radhës në deklaratat e tij publike. Nis përgjigje zyrtare autoritetit vendor. Në shpifjet e tij që tashmë janë rutinë, ka deklaruar se një pallat në lagje nr. 1 është klasifikuar DS3 në mënyrë korruptive, sepse te ky pallat, sipas tij, nuk ka dëme. Xhaferi dhe opozita që shpifin për ditë nuk kanë asnjë lloj përgjegjësie ndaj qytetarëve të Durrësit. Ndaj kjo, i jep mundësinë të hedhin balë sa të munden dhe të bëjnë politikë edhe duke përdorur një fatkeqësi siç ishte tërmeti. Janë institucionet e shtetit ato që kanë përgjegjësi ndaj qytetarëve, ndaj edhe Bashkia e Durrësit kërkon të sqarojë opinionin publik se akti i konstatimit të dëmeve të këtij pallati është hartuar në 12 dhjetor 2019, në një kohë kur gjithçka ishte fokusuar tek evidentimi i dëmeve, ndërsa vendimarrja për grantet është vendosur në vitin 2020. Ky akt konstatimi është hartuar nga ekspertë ardhur nga qyteti i Elbasanit. Dihet që në Durrës në periudhën pas tërmetit erdhën ekspertë nga gjithë Shqipëria, si dhe ekspertë ndërkombëtar që kanë kryer një punë voluminoze dhe shumë serioze. Ekspertët nga Elbasani sigurisht nuk i njihnin banorët e këtij pallati apo edhe të pallateve të tjera ku kanë kryer ekspertiza. Në 12 dhjetor, i gjithë shteti ishte në punë për evidentimin e dëmeve dhe sistemimin e banorëve, ndërkohë që vendimet për grantet do të merreshin më vonë. Në aktin e konstatimit, pallati është klasifikuar me shkallë dëmi DS3 dhe në këtë akt konstatimi, ekspertët shkruajnë se në këtë pallat ka çarrje të kolonave dhe lidhje të kolonave me kornizën bazë, si dhe në lidhje të mureve të bashkuar. Po kështu, ekspertët që janë inxhinierë kanë konstatuar edhe shufra të dala jashtë kolonave. Këto dëme janë konstatuar edhe nga inxhinierët qipriot që kanë shkuar për të parë të njëjtin pallat. Ekspertët i kanë dokumentuar dëmet me shkrim dhe me foto dhe kanë firmosur një akt ekspertimi cili është i vlefshëm për godinën. Leti hedhë inxhinier Xhaferi një sy fotove të akt konstatimit, se ndoshta edhe kupton ndonjë gjë për shkallën e vërtet të dëmtimit të këtij pallati. Bashkia e Durrësit nuk i ndan qytetarët në të majt apo në të djatht, por i shikon të gjithë njësoj përballë kësaj fatkeqësie që na ka goditur. Dhe kjo bashki ka punuar, punon dhe do të vijojë të punojë në maksimum në shërbim të të gjithë qytetarëve pas një dallim për riparimin dhe rindërtimin e banesave dhe rikthimin e qytetit në normalitet. Përfundon reagimi i institucionit të qeverisjes vendore.